Përshëndetje. Doja pak zotin Gjergji, është ku? A dhe dhije? Gjergji, përshëndetje. Po, që ne edhe këtu? Ja, halë të sjellë, të këtu, jo malë. Që halë, po, këtu nuk është, këtu nuk është qëndra kempeve. Si ke qenë? Mirë, si ke pas po? Si ka lante, përshëndet, mirë. A më flasin 2 minuta? Bashkë, po? Po. Kisha. Do ulesh? Po, si doni jo. Si doni. Hai. Dhe qendra sociale Balashe, por si që di, më thënë, nevojat dhe specifika që kam unë, rroga nuk mendoj se është mjaftueshme dhe kam nevoj për një punë të dytë, dhe mendova që kjo është zyra që mund të rokasë dhe mund të më shtridorë. Adevia është ka probleme me sytë. Me shikimin, ka problem në e me shikimin. Por punon 5 orë në ditë në një qëndër që ka bashkia Elbasanit, apo ja? Pa. Po, qarë do bësh në mu? Ja, unë kam punoj me kompjuter, edhe... Paj, kam rapsh. Jo. E po të vishte këti ke emocione. Ja, ndesim laptopin, edhe më thuaj ti, qartë më kërkosh ti, mund do shkruaj. Një sekundë sa ndize. Shkruaj sa ditë e bukur është sot. Urdra. Qartë do shti? Arrivje. Pa. Unë ditë në shtunë ma raport nga njëtë. Raporti ishtë telefonik. Unë do të vej kufjen vesh edhe raportet e anijeve që këthejnë nga gjyëtia, unë do t'i morë për jush. Je dakord? Dakord. Ditë në shtu ne bëjmë këtë punë, e bëjmë një vajzë, është një punë operative që ne bëjmë gjdo të shtu, edhe unë shumë i këna që të vishë të bëshë. Të farë orari ka? Po, unë mendoj që të vishë rëthorës 9, dhe e në orën 2. Shumë, regullë. Së po pytë për legët. Po t'je di, për dhe sa erda unë të do, legë dua. Mendova si ishte e këtush me kjo. Për dhe sa thash nuk mja të roga, unë legë dua. Pa legës të vi. Misë të vi. Ure kërkova dhe vijen që të vitë më bëj një vizitë sot. Kjo është një vajzë e mrekullueshme, që Zoti i ka falë gjithë këtë kurajo, që kjo ta shofi jetën në përmjet syve të shpirtit. Adevia do filloj punë të këne. Dhe me thonë drejtën, unë sensibilizova nga emisioni në klan, nga emisioni i Sajmirë dhe i Gendit që janë djemë kashtë të talentumë, që nga edhe një problem shumë të madhë për vëndin tonë, një ngërsht madhë, një krim që i bëhet vëndin tonë dhe njerëzve që kanë dëshirë për të punu për të hecë për para. Dhe Adevia është një nga modelet më të mirat njerëzve se si i ka humbur shikimin dhe kjo lufton me jetën, lufton për ditë që të ketë mundësi të shohin përmjet syve të shpirtit. Dhe unë du t'i bëj një thirrje të gjithë aty në njerëzve në përmjet Adevijës. Stop mo me rena, stop me marshime. Ato lekë që merin në përkempe, në asistencë sociali, janë je lekë që duhet shkojnë të prindrit që punojnë, të prindrit që sakrifikojnë për fëmijët e tyre, të prindrit që tu të edukojnë fëmijët me punë, është turpmiq, është krim që ju merni legët si parazit dhe si mashtrusa dhe bëni një dëm kaq të madh për vendin tonë.
a dhe vje trujt zote, e fitove venin e fashtë. Me gjithë se intervjistën, me bojën se flasë shumë si gjithë mojë. Trujt zote, trujt. Dhe gjemë të shumë të ajsi dhe shumë falim derit për zemër gjërsin që ke dhe për gadishmërin që tregon gjithë mojë. Rofsh, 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 rofsh. Shumë, shumë, falim derit. Rofsh, rofsh.